Por duke rikthyer tek dita e martë, zonja Pampuri, mos gaboj zoti Bardhi ka artikuluar idenë e një kryesie, pra jo një kryetari. Ju tha që ka ardhur momenti që duhet një kryetar I mirëfillt, por çfarë ndodh nëse nuk bie dakord në kryesinë për zgjedhje për kryetar? Sa dëmton kjo gjë Partinë Demokratike flas? Unë thashë në fillim, sigurisht do t'ishte besoj jo e shëndetshme dhe jo e mirë për Partinë Demokratike, për ecurinë, për bimësinë e Partisë Demokratike nëse zgjedhjet nuk do të zhvilloheshin sa më shpejt ishte e mundur, sepse nuk mund të pritet më, nuk mund të lihet, kemi hyrë në zgjedhjet e 14 majit me struktura jo të organizuara. Kemi hyrë të paorganizuar, kemi hyrë me struktura të cilat I lam ashtu sepse menduam gjithmonë deri në momentet e fundit që do të kishte një moment në cilat reflektimi dhe në cilat bashkimi, pse jo? Por nuk mund të themi tani më mbas kaq hapash që kemi hedhur, të themi që të flasim për bashkim mekanik. Bashkim, sigurisht që bashkimi është I domosdoshëm, por bashkimi ndodh fal një platforme, bashkimi ndodh fal një alternative e cila duhet të ofrohet e kryesuar nga një leadership nga forumet e Partisë Demokratike dhe nga strukturat e organizuara të Partisë Demokratike. Kështu funksionon një parti dhe kështu duhet funksionoj sa më shpejt jetë e mundur. Kjo do të jetë diskutimi në kryesi dhe besoj që do të bien dakord pjesa më e madhe e kryesisë. Unë jam besim plot për këtë sepse nuk mendoj që pret më koha të lëm strukturat e Partisë Demokratike të paorganizuara dhe të lëm Partinë Demokratike pa leadership. Zonja Pampuri, nëse shkohet me këto kushte, me këtë situatë, pra okay, ju e zgjidhni kryetarin, arrini të ristrukturoni strukturat, të ringrini strukturat, por vjoni sërish të jeni të përçarë. Sa janë shanset që në 2025-ën Partia Demokratike të fitojë zgjedhjet? Thimi, unë nuk mendoj që do të vijohem të jemi kaq të përçarë. Sigurisht do të ketë pakënaqësisë, mund të ketë, dhe këto nuk mund ta mohoj dhe nuk mund ta them sot. Mund mos ketë fare, po mund të ketë ndonjë pakënaqësi. Po kjo përçarje në cilën hym me këtë përçarje, me cilën hym në 14 maj, jam e bindur u përfshim në zgjedhje, jam e bindur që nuk do jetë. Sepse në momentin që ofrohet një alternativë, në momentin që partia është e strukturuar, në momentin që ka një leadership, në momentin që punohet çdo ditë deri në 2025-ën për të takuar, për të ofruar, për të motivuar një alternativë të mirë, bindëse dhe motivuese për edhe për ata 250.000 votues që nuk dolën të votonin, unë jam e bindur që gjërat nuk do të jenë kështu. Pastaj për ata të cilët mendojnë për interesat personal, përballë interesave të shqiptarëve, janë shqiptarët që gjykojnë në fund.